Libri i zbulesës sipas Joanit, apostël dhe ungjillor. Interpretim sipas etrave të Kishës Ortodokse. Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton të 29 në lidhje me interpretimin e librit profetik dhe eskatologjik të zbulesës, ashtu siç na interpretojnë etret e Kishës sonë ortodokse. Kemi arritur në kapitullin e 20 dhe ta lexojmë këtë kapitull dhe ta interpretojmë duke mbështetur tek etret e Kishës. Dhe pash një angjël që zbriste nga qielli duke pasur çelësin e umnerës dhe një zinxhir të madh në dorë. Ai e kapi dragoin, gjarprin e lashtë që është djallë dhe Satanai dhe e lidhi për 1000 vjet. Dhe hodhi atë në umnerë dhe mbylli atë dhe vulosi mbi të që mos i mashtrojnë më kombet derisa të mbushën 1000 vjet dhe pas tyre ai duhet zgjedhur për pak kohë. Dhe pa shfronë dhe ata ulën mbi to dhe atyre ju dha pushtet që gjykoi dhe pa shpirtrat e atyre që ishin prerë kokat për dëshminë e Isuit dhe për fjalën e Perëndisë, dhe të cilët nuk ishin adhuruar bishën dhe as figurën e saj dhe nuk ishin marrë dëmë mbi ballin e tyre dhe në duart e tyre. Këta u kthyen në jetë e mbretëruan me Krishtin për 1000 vjet, por të vdekurit e tjerë nuk u kthyen në jetë derisa të mbushën 1000 vjet. Kjo është ringjallja e parë. I lumë dhe i shenjtë është ai që ka pjesë në ringjalljen e parë. Mbi ata vdekja e dytë nuk ka pushtet, por ata do të jenë priftëri të Perëndisë dhe të Krishtit dhe të mbretërojnë me të 1000 vjet. Dhe kur të kryhet të 1000 vjetët, Satanai do të zgjidhet nga burgu i tij, të dalë të mashtrojë kombet që janë në 4 anë të dheut, Gogun e Magogun, që t'i mbledh ata për luftë, numri i tyre do të jetë si rëra e detit. Dhe ata do të lëvizin në gjithë sipërfaqen e dheut dhe do të rrethojnë fushën e shenjtorëve dhe qytetin e dashur, por nga qielli do zbresi zjarri dërguar nga Perëndia dhe do t'i përpi. Atëre djallin që kishte mashtruar do ta hedhin në liçenin e zjarrit të squfrit, ku janë bisha dhe profeti Rem dhe do të mundohen ditë e natë në shekujt e shekujve. Pastaj pash një fron të madh të bardhë dhe atë që ulej mbi të nga prania e cilit i kudheu qielli dhe nuk u gjend vend për ata. Dhe pash të vdekurit të mëdhenj e të vegjël, që rinë në këmbë përpara Perëndisë dhe librat u hapën dhe u hap një libër tjetër që është libri i jetës. Dhe të vdekurit të gjykuan në bazë të gjërave të shkruara në libra sipas veprave të tyre. Dhe deti i dorëzoi të vdekurit që ishin në të dhe vdekja dhe Hadesi dorëzuan të vdekurit që ishin në të, dhe ata u gjykuan secili sipas veprave të veta. Pastaj vdekja dhe Hadesi u flakën në liçenin e zjarrit ku është vdekja e dytë. Dhe nëse ndokush nuk u gjeti shkruar në librin e jetës, u flak në liçenin e zjarrit. Jemi pra në librin profetik dhe eskatologjik të zbulesës, jemi kapitullin 20 që ka vargjet nga 1 deri në 15, është një nga pjesët më të diskutuara të zbulesës. Etrit e Kishës nuk kanë pasur të gjithë një interpretim identik, sidomos për 1000 vjeçarin që do ta diskutojmë, por Kisha Ortodokse sot ka një mendim të përgjithshëm dhe të përkrahur nga të gjithë në lidhje me interpretimin e 1000 vjeçarit. Por le të fillojmë të lexojmë nga vargjet e para, jemi në vargun 1 dhe 3 të kapitullit 20 dhe të interpretojmë ato sipas etrave të Kishës duke vazhduar më poshtë. Dhe pash një angjël që zbriste nga qielli duke pasur çelësin e umnerës dhe një zinxhir të madh në dorë. Ai e kapi dragoin, gjarpin e lashtë që është djallë dhe Satanait dhe lidhi për 1000 vjet. Dhe hodhi atë në umnerë dhe mbylli atë dhe pulosi mbi të që të mos i mashtrojë kombet derisa të mbushën 1000 vjet dhe pas tyre ai duhet zgjidhur për pak kohë. Pra, shikojmë këtu se në këto vargje na tregohet në mënyrë profetike lidhja e përkohshme e Satanait. Ti kryeangjëlli i të rënë nga parajsa, i cili jo vetëm u rebelua në qiell bashkë me angjëjt rebel, por ai u bë shkak edhe i rebelimit të njeriu. Por pavarësisht se Satanai përpara Krishtit kishte pushtet, mund të themi një pushtet absolut ndaj njeriu dhe krijesës, me ardhin e Krishtit në tokë, pra ku biri dhe fjala e Perëndisë u bë bir njeriu, u bë mish, dhe Krishti e mundi Satanain me bindjen e tij të përulur në vdekje kryqi, atëherë Satanai nuk ka më atë pushtet. Ai ka marrë një goditje, jo përfundimtare, por një goditje që e ka hedhur atë në tokë, mund të themi, dhe kështu që ati i është kufizuar fuqia që kishte përpara se të vinte Krishti në tokë. Dhe shikoni se na tregohet për një angjëll që erdhi dhe e lidhi Satanai, një angjëll i fuqishëm i Zotit, dhe sipas interpretimit ky është kryeangjëlli Mikael, që është i pari i fuqirave angjëllore, dhe e lidhi Satanain dhe e lidhi me zinxhir, pra për treguar lidhjen e fuqishme, dhe kapi dragoin, gjarprin e lashtë, që është djalli dhe Satanai. Pra kemi 3 emra që përmenden këto si epitete në shkrimin e shenjtë. Pra dragoi, gjarpri, djalli dhe Satanai janë i njëjti person, pra kryeangjëlli i rënë, Luciferi, Eosfori, dhe si tham e lidhi për 1000 vjet. Suri dragoin dhe e lidhi atë, tregojmë kufizimin e fuqisë së Satanait. Ky
kufizim, si thash dhe më përpara, u arrit me veprën shpëtimtare të Krishtit në kryq. Fraza zuri dragojnë dhe lidhja atë ndriçohet nga pasazhe paralele ungjillore që vetë goja e Krishtit i ka thënë dhe ne i lexojmë. Shikoni çfarë thot Krishti në lidhje me djallin. E kemi tek Ungjilli sipas Mateut. Si mund të hyjë dikush në shtëpinë e të fortit e të rrëmbej enët e tij në mos e lidh më përpara të fortin dhe atëherë të plaçkit shtëpinë e atij. Dhe këtu Krishti ka fjalën për veten e tij i cili hyri në territorin e Satanait në këtë botë dhe duke qenë më i fortë se Satanai e lidhi atë dhe ja plaçkiti shtëpinë, që domethënë i mori shpirtrat njerëzor që djalli kishte nën pushtet. Po ashtu, përsëri tek Ungjilli sipas Lukait na thuhet se si Zoti ju thot apostujve që erdhen të gëzuar nga misioni, ku kishin entuziazëm sepse ata thanë edhe demonët na nështrojnë në emrin tënd. Atëherë Jesu ju përgjigj dhe thot: "Shikoja Satanan që binte nga qielli si një rrufe." Domethënë që kur Zoti filloi veprën e tij, ai e shikonte Satanain tek po hiqej pushteti i tij tiranik dhe dërmoi me atë shpejtësinë e vetëtimës së rrufes që bie nga lart dhe zhduket në nën tokë. Kemi edhe një tjetër pasazh në Shkrimin e Shenjtë që na tregohet për kufizimin e fuqisë së djallit. E kemi tek Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 11, vargu 21 deri në vargu 22. Kur i forti ruan i armatosur avllinë e tij, pasuria e tij është në paqe, por kur vjen një më i fortë se ai, e mund i merr gjithë armët e tij, në cilat shpresonte të ndam plaçkën e tij. Kështu dhe Zoti, si absolutisht më i fortë se Satanai, e mundi dhe liroi ata, pra i liroi ata që do të thotë shpirtrat e njerëzve që mbaheshin të burgosur nga djalli edhe në sipërfaqen e botës, pra të mashtruar, por edhe të robëruar shpirtërisht në botën e vdekjes. Kemi dhe një tjetër rast ku na thuhet se si Satanai mbante të lidhur njerëzit. Kemi rastin kur Zoti Krisht shëroi gruan që vuante prej 18 vjet nga një sëmundje. Shikoni çfarë na thuhet tek Ungjilli sipas Lukait. Edhe kjo është një bie e Abrahamit, të cilën ja tek e pati lidhur Satanai 18 vjet. A nuk duhej të zgjidhej për kësaj lidhje ditën e shtunë? Nga kjo mrekulli e Zotit dhe fjalët e tij bëhet e dukshme se cili ishte pushteti i Satanait para se Zoti Krisht të vinte në tokë. Ai kishte pushtet të lidhte njerëzit, pra ti mundonte njerëzit. Por tham dhe e përmbyllim si një ide, kufizimi i fuqisë dhe pushtetit të djallit tashmë ka ndodhur. Zoti e theksoi pak para se sakrificës tij në kryq me këto fjalë. Tani është gjykimi i kësaj bote. Tani prisi i kësaj bote do të hidhet jashtë. E kemi te Ungjilli sipas Johanit, kapitulli 12, vargu 31. Domethënë tani që do të thotë që do të kryqëzohem, bota gjykohet dhe do të ndahen besimtarët nga të pabesët. Tani kryetari i kësaj bote, pra që ishte djalli, do të bjerë nga pushteti i tij, do të ndalojë si qenë tiran, do të hidhet jashtë dhe do të mbas fuqinë e tij. Por vazhdojmë dhe flasim edhe për vargun ku na flet për 1000 vjet. Çfarë do thotë kjo? 1000 vitet është një numër alegorik, nuk është një numër absolut, i rrumbullak dhe i përcaktuar, por nuk kupton një periudhë kohore të panjohur për ne. Pra, duhet dim se nuk janë fiks 1000 vite, por tregon se janë shumë vite. Është periudha kur erdhi Krishti në botë, ardhin e tij të parë, por deri në ardhin e të dytë. Por ta ilustruar këtë numër alegorik, ne përsëri do të mbështetemi te Shkrimi i Shenjtë, siç na tregojnë edhe etrit. Për shembull, kemi tek Psalmi 104 ku aty na tregohet pra për një kohë zgjatje të madhe, kujtojeni për herë dhjatën time, fjalën që dha mbi mira breza. Pra, nuk do të thotë thjesht një mira breza si një numër, por do të thotë një numër të madh njerëzish, pra është një numër thjesht alegorik. Koncepti i kohës përpara syve të Perëndis, që është krejt ndryshe nga ne, e tregon në mënyrë të mrekullueshme përsëri Psalmi 89, se 1000 vjet në sytë e tu janë por si dita e djeshme që kaloi dhe por si roja e natës. Pra, 1000 vjetet janë një mënyrë njerëzore shprehje, ashtu siç themi edhe në jetën e përditshme. Kam përthënë 1000 gjëra, erdha 1000 herë për të takuar, por nuk të gjeta. Pra, kjo nuk do të thotë se neve kemi thënë 1000 gjëra ose kemi shkuar 1000 herë në një vend, por siç e përdorim ne në frazeologjinë tonë njerëzore është për treguar atë shpeshtësinë e të thënit ose e të vajturit. Pra, me numrin 1000 japim konceptin e diçkaje që është me shumicë. Se sa janë këto vite nga ardhja e parë e Krishtit deri në ardhin e dytë të Krishtit, ne nuk mund ta përcaktojmë, na thot Shën Andrea. Ja çfarë thot ai më konkretisht. Me 1000 vjet kuptojmë se numri nuk është 1000 në të vërtetë, por ka kuptimin e diçkaje me numër të madh ose të përsosur. Nuk mund themi është kaq ose aq. Në të vërtetë Perëndia e di i cili njeh gjithçka. Dhe në këto vite të paracaktuara, që vetëm Perëndia i gjithëpushtetshëm i di, fuqia e Satanait tashmë është e kufizuar, sepse si shtam, ai është lidhur dhe është burgosur në omner. Satanai
Do me thënë, është i kufizuar tashmë, ashtu siç e përshkruan dhe autori. Ai arrestohet, lidhet dhe burgoset. Vendi i burgimit të tij, siç na thuhet tek libri i zbulesës, është pusi i pafundësisë, ashtu siç e kemi parë dhe te kapitulli 9 vargu 1 në zbulesë ku na thuhet. Dhe ëngjëlli i pesë ra trumpetës dhe pash një yll që ra prej qiellit në dhe ati u dha qesi i pusit të humnerës. Do me thënë, vendi ku kufizohet Satanaj është tashmë vendi i pusit të humnerës. Vulosja e pafundësisë ka një kuptim, tregon sigurinë e burgosjes së Satanait, por kjo burgosje ka karakter të përkohshëm, është një masë e përkohshme. Prandaj nuk duhet shpjeguar, si them, shkrojnë, por duhet kemi parasysh se dënimi përfundimtar i Satanait akoma nuk është dhënë. Ai akoma nuk është hedhur në liçenin e zjarrit, ashtu siç ne do të lexojmë përsëri te libri i zbulesës kapitulli 20 vargu 10. Vulosja e djallit në pafundësi në mënyrë që askush të mund ta çlironte atë tregon vendimin e pakthyeshëm minor kundër djallit, na thot i interpretuesi Vasuet. Që të mos mashtrojmë me kombet. Satana hyri në një kufizim të pjetshëm, na thuhet. Nuk mund më që të mashtrojë lirshëm kombet siç bënte para ardhjes së parë të Krishtit. Kuptohet sigurisht se për shkak të kufizimit të pjetshëm të Satanait dhe jo të kufizimit absolut, kombet janë ende të ekspozuara ndaj mashtrimit. Meqense njerëzit dhe shoqëritë e ndryshme nuk luftojnë për të shfrytzuar kufizimin e Satanait që u realizua nga Krishti, rrezikojnë që të mashtrohen. Satanai përsëri, edhe pse është i kufizuar, ai me anë të demonëve të tij mund t'i çojë në mashtrim ata që mbeten pa reagim përpara fitores madhështore të Krishtit. Dhe nuk e përdorën këtë fitore në dobitë të tyre. Pra, mund themi se fitoria e Krishtit është fitore realizuar sipas mundësisë së secilit prej nesh. Krishti në kryq zhveshi kryesitë dhe pushtetet dinake të demonëve. Atje turpëroi dhe tregoi haptazi dinakrinë e demonëve. Por varet nga njerëzit se sa e pranojnë këtë triumf të Krishtit. Pra, derisa të mbushen 1000 vjet, dënimi i përkohshëm i Satanait, lidhja e përkohshme e tij referohet periudhës kohore të 1000 viteve, jo siç tham që në numër i përcaktuar, por për një periudhë kohe të pacaktuar, siç folëm dhe më sipër, nga ardhja e parë e Krishtit deri në ardhjen e tij të dytë. Edhe pas këtyre duhet të zgjidhet për pak kohë. Cila është kjo kohë zgjatje e vogël gjatë të cilës duhet të zgjidhet Satanai, djalli e gjarpri dhe dragoi? Janë 3 vjet e gjysmë të veprimit të antikrishtit, i cili do të jetë një person ku do të mbushet 100% me Satanai, që do lirohet nga humnera dhe ai do të përdoret si një përpjekje e fundit e djallit për të mashtruar kombet. Siç na thuhet, dhe kur të mbarojnë të 1000 vitet, do zgjidhet Satanai nga burgu i tij, zgjidhet pra si thot për të nisur veprën e frikshme të mashtrimit të tij, siç do ta shikojmë edhe më poshtë. Por le të shikojmë dhe çfarë na thotë teksti profetik në vargjet më poshtë. Jemi në kapitullin 20, vargu 4 dhe vargu 5. Dhe pash frone dhe ata ndenjën mbi to dhe ju dha atyre të gjykojnë dhe pash shpirtrat e tyre që ishin therrur për dëshminë e Jesuit dhe për fjalën e Perëndisë, dhe të cilët nuk i falën bishës as ikonës së saj, dhe nuk morën shenjën mbi ballin e tyre dhe mbi dorën e tyre. Dhe ata rojtën e mbretëruan bashkë me Krishtin të 1000 vitet dhe të vdekurit e tjerë nuk u ngjallën derisa të mbushen të 1000 vjetet. Kjo është ngjallja e parë. Le ta shikojmë tani më gjerë se çfarë kuptimi kanë fronet, cilët ishin ata që ulën mbi to dhe çfarë do thot autori kur thot se ata ulën mbi frone. Dhe pash frone, kjo si janë ndërmend fronet e nderimit të 24 pleqjve që ne i kemi lexuar tek libri i zbulesës dhe i kemi interpretuar, na kujton gjithashtu pasazhe të përafërta të dhjetës së vjetë, për shembull tek profeti Daniel. Unë vazhdova të shikoj derisa u vendosën frone, dhe derisa i lashti ditëve erdhi dhe i dha të drejtë shenjtorëve të shumë të lartë. Por gjithashtu në mendje na vijnë dhe pasazhe të dhjetës së re, ku na thuhet: Jesui u tha: me të vërtet po e them juve se ju që mundoqet pas në krijimin e ri, kur të ri biri njeriu mbi fronin e lavdisë së tij, do të rini dhe ju mbi 12 frone duke gjykuar të 12 fiset e Izraelit. Këto fjalë Krishti ja tha apostoll Petros kur Petro e pyeti në interesin e tij, cili do të jetë shpërblimi ynë që lam gjithçka dhe të ndoqim. Pra, dhe Krishti i thot ato fjalë që neve dhe cituam më sipër. Fronet pra nuk janë fjalë boshe, por i përgjigjen personave të nderuar. Këto frone tregojnë lavdi, nder dhe pushtet për të ulurit mbi ta. Këto frone nuk janë tokësore, por qiellore, vendi i tyre është qielli, janë frone mbretërore, frone afër
fronit të përmbilavdruar të madhështisë së Perëndisë. Këtë vërteton fakti se të ulurit mbi to mbretëruan bashkë me Krishtin, siç thuhet në vazhdim. Por cilët janë të ulurit mbi frone? Ashtu siç i tha Zoti Petrus, janë apostujt, janë dëshmorët dhe homologjetët, besnik, janë shenjtorët. Apostulli Pavli flet në mënyrë të prerë në këtë pikë dhe thot: a nuk e dini se shenjtorët do të gjykojnë botën? Do me thënë, a nuk e dini ju se të krishterët e vërtet do gjykojnë njerëzit që ndodhen larg Krishtit? Por paritur të përmend se cilën janë ata që do tulen mbi frone, autori nxiton për të thënë se cila është vepra e tyre. Shikoni se çfarë na citohet. Dhe ju dha atyre të gjykojnë. Thot, çfarë kuptimi ka? Ju dha pushtet për gjykuar, thot Shën Andrea. Ju dha, me fjalë të tjera, bashkë pushteti dhe bashkë mbretërimi, nëse marrin parasysh se vepra kryesore e mbretërve të vjetër ishte gjykimi dhe dhënia e drejtësisë. Të njëjtën gjë do të marrin dhe ata që do të ulen në frone dhe do të bashkë mbretërojnë me Krishtin dhe do bashkë gjykojnë me Krishtin. Apostujt e Zotit dhe shenjtorët kanë pushtet për gjykuar, ashtu siç na thuhet edhe në Dhjetën e vjetër dhe në Dhjetën e re, kemi cituam tek profeti Daniel, tek ungjillori Matej, por dhe tek apostulli Pavli në letrën e drejtuar Korintas. Por këtu autori shton edhe dy kategori të tjera simpatizantësh të lumtur të Krishtit. Pash, thot, shpirtrat e atyre që ishin therrur, të cilët nuk ju falën bishës. Cilët janë shpirtrat e atyre që ishin therrur? Janë shpirtrat e dëshmorëve, heroik të Krishtit. Janë ata që duruan gjithë ato tortura për besimin e krishterë, pa thënë asnjë fjalë. Janë ushtarët, heronj të Krishtit që u coptuan me thika, me sopata. Janë ata që u rropën së gjalli, janë guximtarët e Krishtit që ndjen dhimbje të tmeshme nga gjithë torturat, por përsëri ata duruan. Është kori i zgjedhur i dëshmorëve, shpirtrat e cilëve siç pam ndodhen poshtë altarit. Janë shpirtrat atyre që u lanë dhe u zbardhën me gjakun e sakrificës së tyre dhe me gjakun e qingjit. Janë shpirtrat e atyre që janë therrur për fjalën e Perëndisë dhe për dëshminë që kishin, siç na thotë tek libri i zbulesës, kapitulli 6, vargu 9. Janë gjithashtu edhe ata të cilët nuk i falën bishës, pra antikrishtit. Këta janë homologjetët. Janë ata që nuk u lëkundën as nga mashtrimi, as nga dhuna e bishës. Janë ata për cilët ungjillori i shenjtë thot në kapitullin e 13. Këtu është durimi dhe besimi i shenjtorëve. Pra, tek libri i zbulesës, kapitulli 13, vargu 10. Dhe vazhdon dhe na thuhet dhe ata rojtën e mbretëruan bashkë me Krishtin për 1000 vjet. Çfarë kuptimi ka kjo? Mbretëria e këtyre dëshmorëve të Jesuit tregon lavdinë e tyre në qiell, ku do qëndrojnë të ulur pranë mbretit të mbretërve dhe do marrin nga lavdia e mbretit. Por para foljes mbretëruan, ka foljen jetuan. Folja jetuan duket se ka kuptim të dyfisht. Do me thënë kuptimin e rijetesës, por edhe thjesht të jetesës. Me këtë kuptim të dyfisht, folja jetuan i referohet dhe të vdekurve edhe të gjallëve. Gjallja dhe mbijetesa e të drejtëve konsiderohet më poshtë si ngjallja e parë. Pra, siç lexuam tek vargu i 5. Te kjo ndodh që të mos bëhet ndonjë ngatresë me ngjalljen e përgjithshme të vjeturve ose të vdekurve, e cila do paraprit gjykimin përfundimtar në ardhjen e dytë të Krishtit. Por këto fjalë që ne lexojmë tek libri i zbulesës i gjejmë po ashtu dhe të thëna nga Krishti tek ungjillori Joan. Shikoni çfarë thot Krishti. Me të vërtet po e them. Ai që dëgjon fjalën time dhe i beson atij që më ka dërguar, ka jetë përjetshme dhe në gjyq nuk vjen, po ka shkuar prej vdekjes në jetë. Me të vërtet po e them se vjen një orë dhe tani është kur të vdekur kanë për dëgjuar zërin e të birit të Perëndisë dhe ata që do dëgjojnë do të rrojnë, sepse sikurse Ati ka jetë në veten e vet, kështu i dha dhe birit këtë jetë në veten e vet. Dhe i dha pushtet të bëjë dhe gjysë, sepse është biri i njeriu. Mos u çuditni për këtë, se vjen një orë në cilën të gjithë ata që janë në përvarret do dëgjojnë zërin e tij dhe ata që kanë bërë të mira do dalin në ngjallje jete dhe ata që kanë bërë të liga në ngjallje gjyqi. Po ashtu kemi edhe një pasazh tjetër ku Krishti na thot. Jesui i tha: "Unë jam gjallja dhe jeta. Ai që më beson dhe në vdek do të rrojë. Dhe kushdo që rron e më beson nuk do vdes për gjithë jetën." Këto janë fjalë që Krishti i tha Martës. Pra, vdekja trupore do të jetë për ata që do të shojnë në përjetësi dhe sepse Krishti po fliste këtu Martës e cila kërkoi që nëse Jesui do ishte përpara vllai i saj nuk do kishte vdekur. Por Krishti, siç edhe e dëgjuam, tregon për diçka tjetër, pra nuk flet vetëm për ngjalljen trupore që do shikoje te ngjallja e Lazarit dhe më vonë në ngjalljen e Krishtit, por flet për një ngjallje tjetër që është ngjallja e parë ose ngjallja shpirtërore. Për besimtarët e krishterë nuk ekziston vdekja. Shiko, siç na thuhet, jetuan dhe mbretëruan. Pra, ata jetuan dhe mbretëruan, pra nuk vdiqën.
pavarësisht se psuan vdekje trupore. Folja jetuan u bë qartë që i referohet vazhdimit të jetës së apostujve, dëshmorëve, shenjtorëve, homologjetëve edhe në mbretërinë e Zotit. Dhe gjatë 1000 viteve, domethënë gjatë kohës së Krishtit deri në fund të botës, rrezatimi i apostujve, shenjtorëve, dëshmorëve dhe homologjetëve do të jetojë dhe do të mbretërojë edhe në tokë. Dhe këtë ne shikojmë nga nderimi që i kemi dhënë dhe japim shenjtorëve, që nga apostujt e Krishtit dhe deri më sot të gjithë shenjtorët nderojnë në kish jo si të vdekur në Zotin, por si të gjallë, sepse Perëndia nuk është Perëndi të vdekurve, po i të gjallëve. Dhe askush nuk mund të krahasohet me nderin që kanë ata. Në botë ka pasur njerëz të fuqishëm, mbretër, por askush nga ata nuk ka marrë nderin e shenjtorëve të Zotit. Për shembull, çfarë mund të themi për lavdin e Aleksandrit të Madh duke krahasuar me lavdin dhe nderin që merr Shën Dimitri gjatë gjithë shekujve, ose Shën Gjegji, ose të tjerë shenjtorë, Shën Spiridoni, Shën Nikola. Prandaj, kur na flitet tu, na flitet për ngjalljen e parë ose ngjalljen shpirtërore, pra të atyre besimtarëve që patën vdekjen në Krishtin. Ata vdesin fizikisht, por nuk vdesin shpirtërisht. Prandaj mbretërojnë me Krishtin dhe siç tham numri 1000 do thotë një periudhë e gjatë nga ardha e parë deri në ardhen e dytë të Krishtit, dhe këtë mbretërim të shenjtorëve me Krishtin në këtë periudhë para ardhjes së dytë të Krishtit ne shikojmë në nderimin që i bën kisha shenjtorëve. Prandaj asnjëherë nuk duhet ta interpretojmë këtë si një 1000 vjeçar ku Krishti do vi dhe do mbretërojë bashkë me shenjtorët që do ngjallen të parë. Ky është një interpretim i gabuar që Kisha Katolike Apostolike Ortodokse nuk e ka pranuar dhe e ka kundërshtuar. Madje është një mendim heretik. Por le të vazhdojmë dhe ta komentojmë dhe ta sqarojmë ç'do thotë ngjallja e parë. Është ngjallja në kuptimin shpirtëror, është ngjallja që vjen me jetën e tanishme, si ftesë e hyrit ynor që na fton kështu, sipas fjalëve të apostullit Pavlit. Ngrihu ti që fle dhe ngjallu prej së vdekursh. Dhe si ndodh ngjallja e parë? Ngjallja e parë ndodh me anë të misterit të pagëzimit, kur ne pagëzohemi, ne vdesim në Krishtin dhe ngjallemi në Krishtin. Fillojmë një jetë të re. Kështu fillon ngjallja e parë. Pra, ngjallja e parë njeriu e fiton këtu në këtë botë kur ai dëgjon fjalën e Perëndis, e beson dhe bashkohet me Krishtin në misterin e pagëzimit dhe merr shpirtin e shenjtë dhe bëhet një krijesë e re. Prandaj edhe Zoti Krisht na thot te Kungjilli sipas Johanit, me të vërtet po ju them se vjen një orë dhe tani është kur të vdekurit kanë për dëgjuar zërin e birit të Perëndis dhe ata që dëgjojnë do të rrojnë. Çfarë do të thotë të vdekurit? Nuk e ka fjalën këtu thjesht për të vdekurit fizikisht, por të vdekurit shpirtërisht, sepse të gjithë njerëzit për shkak të mëkatit të Adamit ose mëkatit të gjyshor janë të vdekur shpirtërisht, por kur dëgjojnë fjalën e Krishtit, kur dëgjojnë ungjillin, besojnë dhe bashkohen me Krishtin, ata rrojnë sepse ringjallen me anë të pagëzimit. Kjo quhet ngjallja e parë. Po vazhdojmë të lexojmë vargun e 6 ku na thuhet: I lumtë dhe i shenjtë është ai që ka pjesë në ngjalljen e parë. Mbi atë vdekja e dytë nuk ka pushtet, por ata do të jenë priftëri të Perëndisë dhe të Krishtit dhe do të mbretërojnë me të 1000 vjet. Çfarë kuptimi kanë këto fjalë? I lumtur thotë dhe i shenjtë është ai që do të ketë pjesë në ngjalljen shpirtërore, që quhet ngjallja e parë, që fillon me misterin e pagëzimit dhe me një vdekje të krishterë. Mbi ta vdekja e dytë, domethënë ndarja e përjetshme nga Perëndia, nuk ka pushtet. Duhet se ka dy vdekje. Vdekjen trupore, ku kemi ndarjen e shpirtit nga trupi, kjo quhet vdekja biologjike, por kemi edhe vdekjen shpirtërore, ku shpirti është i ndarë nga trupi. Ashtu siç kemi edhe dy ringjallje. Kemi ringjalljen shpirtërore, kur shpirti i besimtarit bashkohet me Krishtin nëpërmjet mistereve të kishës, pagëzimit, mirosjes dhe misteret e tjera të kishës, kungimit, dhe kemi edhe ringjalljen trupore, ku kemi atë ngjalljen përfundimtare ku trupat do bashkohen bashkë me shpirtrat. Mbi ta vdekja e dytë nuk ka pushtet. E tham, por le ta sqarojmë akoma më tepër, është vdekja përfundimtare dhe e përjetshme që do të jetë pasojë e dënimit përfundimtar. Se çfarë është saktësisht kjo vdekje, na e thot më poshtë. Kemi tek zbulesa kapitulli 20 vargu 14. Por vdekja e përjetshme është ferri. Pra, ata që shkojnë në ferr, ata jetojnë me shpirt dhe trup, pra kanë atë jetën edhe mbas vdekjes, jetën biologjike, por nuk kanë jetë shpirtërore sepse ata janë të ndarë nga Zoti. Dhe duke qenë se nuk janë të bashkuar shpirtërisht me Zotin, vuan shpirti i tyre me vuajtjet e ferrit, po ashtu dhe trupi i tyre. Dhe kjo nuk quhet jetë, kjo quhet ekzistencë, por nuk quhet jetë, prandaj quhet dhe vdekja e dytë, që është ajo vdekja e përjetshme. Pasi bëhet fjalë për vdekjen e dytë, na lind automatikisht pyetja cila është vdekja e parë. Vdekja e parë është e përkohshme, të cilët e pasojnë të gjithë njerëzit për shkak të mëkatit të gjyshor. Ditën që do të hani prej saj keni të përvdekur me siguri, tha Perëndia
të para krijuarit, Adami dhe Eva. Dhe ata nuk ju bindën urdhit dhe ata pësuan edhe vdekjen shpirtërore, por dhe vdekjen trupore. Pra, pësuan të dyja vdekjet. Kështu që ashtu si gjithë njerëzit vdesin për shkak të origjinës dhe lidhjes së tyre me Adamin, kështu dhe nëpërmjet hirit dhe bashkimit me Krishtin të gjithë do të ngjallen. Ja si shprehet apostulli kombeve, Shën Pavli, sepse sikur të gjithë vdesin në Adamin, kështu dhe të gjithë do të marrin jetë në Krishtin. Zoti, duke i kushtuar më shumë rëndësi vdekjes së dytë dhe asaj të parës, pra biologjike, por vdekjes së dytë asaj të përjetshme, thotë: "Edhe mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, po shpirtin s'mund ta vrasin, po keni frikë më shumë nga ai që mund të humbas në xhene edhe shpirtin edhe trupin." Prandaj ne duhet kemi frikë nga mëkati, sepse mëkati na çon në vdekje shpirtërore dhe trupore, por edhe nga Zoti të bëj gjykim të drejtë, sepse ai ka pushtet ndaj njerëzit, shpirtërisht dhe trupërisht, o në mbretërinë e Zotit, o në ferr. Të paprekurit pra nga vdekja e dytë, thot shkrimi i shenjtë, do të jenë priftëri të Perëndisë dhe do të mbretërojnë bashkë me të për 1000 vjet. Quhet priftëri sepse janë pranë Perëndisë, jo se thjesht kryejnë shërbesën priftërore siç e kryejnë priftërinë sot, por ata janë pranë Perëndisë në altarin e Perëndisë, ashtu siç rinë dhe klerikët, priftërinë quhen mbretër sepse mbretërojnë mbi pasionet i shkelën ato dhe janë bashkë me Krishtin. Vetë Krishti tha këto fjalë: "Ai që fiton do të ulet me mua në fronin tim." Pra, ai që lufton dhe fiton, dhe këtu e ka fjalën për të gjithë ata që u shintruan, ata do të kenë të drejtë jo vetëm ty në mbretërinë e Perëndisë dhe të shpëtojnë nga vdekja shpirtërore, por ata do të jenë të gjallë me Krishtin, do të jetojnë me Krishtin, do të mbretërojnë bashkë me Krishtin. Dhe fjala ose numri 1000 vjet, siç e tham, nuk duhet marr asnjëherë si një numër numerik, por si një simbolik e një kohe të gjatë. Vazhdojmë dhe lexojmë vargjet më poshtë, jemi në vargun 7 dhe 8. Dhe kur të kryen të 1000 vjetët, Satanai do të zgjidhet nga burgu i tij dhe do të dalë të mashtrojë kombet që janë në 4 ante dhe jot Gogun e Magogun, që t'i mbledh ata për luftë, numri i tyre do të jetë si rëra e detit. Pra, këto egërsira gjakatare dhe barbare zgjodhi Satanai për luftuar kundër Krishtit, pra që janë Gog dhe Magog, mbasi ai do të zgjidhet nga periudha e caktuar pak para se të vijë Krishti për herë të dytë. Dhe dim se ai do përdori përfundimisht të gjitha arsenalet negative të kësaj bote, që bota e mëkatit, dhe do t'i mbledhë ato. Po kush është Gogu dhe kush është Magogu? Gogu ishte një prizë barbar dhe Magogu ishte populli i egër që ai drejtonte, siç thotë tek profeti Ezekiel, që na përmend për Gogun dhe Magogun që u ngritën kundër popullit të Izraelit, por që Izraeli imposhti ata. Përsëri na përmendet Gogu dhe Magogu që përgatisin betejën e fundit kundër popullit të Zotit. Por kundër kujt do luftojnë ata? Dhe neve na thuhet në vargun 9. Dhe ata do të lëvizin në të gjithë sipërfaqen e dheut dhe do rrethojnë fushën e shenjtorëve dhe qytetin e dashur. Por nga qielli do të zbresë zjarr i dërguar nga Perëndia dhe do t'i përpik. Pra, ushtria e Satanait, që këtu paraqitet si një ngjitje, pra në gjithë sipërfaqen e dheut, ata do ngrihen kundër fushës së shenjtorëve dhe qytetit të dashur. Si interpretohen nga etrit e kishës? Fusha e shenjtorëve dhe qyteti i dashur nuk ka të bëjë thjesht me një vend të përcaktuar, as me Jeruzalemin, por ka të bëjë me kishën, i cili është Izraeli i ri, është qyteti i Zotit, pra kisha. Do me thënë, këto fuqi kundërshtare të instrumentalizuara nga Satanai, i cili u zgjidh nga humnera për të bërë atë luftën e fundit kundër Zotit, po dhe kundër besimtarve, ai do të luftojë kishën militante në tokë, jo kishën triumfante, sepse kisha triumfante është në qiell dhe ajo është e paprekshme, por kishën militante. Prandaj kështu do ta interpretojmë atë çfarë thuhet fushën e shenjtorëve dhe qytetin e dashur. Kjo është kisha. Qyteti i quhet i dashur, që tregon se ai ndodhet në mbrojtjen e Perëndisë, ashtu si dhe apostull Pavli na thot në letrën drejtuar Efesianëve. Krishti e deshi kishën dhe e dha veten e tij për të. Pra, kisha është trupi i Krishtit dhe Krishti ka dhënë jetën për kishën. Kështu që është qyteti i dashur. Por shikojmë që pavarësisht se djalli merr një fuqi kaq të madhe sa rëra e detit janë armiqt kundërshtar që ngrihen kundër kishës, përsëri ata nuk kanë pushtet kundër kishës. Krishti e ka thënë, sikur portat e ferrit të hapen, kisha do të qëndrojë.
Kjo është vërtetuar gjatë gjithë historisë, që nga ardhja e parë e Krishtit dhe do vërtetohet deri në ardhjen e dytë të Krishtit, ku do kulmojnë dhe forcat e errësirës të drejtuar nga Satanai, që do zgjidhet nga umnera, që prap kisha do qëndrojë. Dhe këtu e ka fjalën për kishë militante, toksore, që do luftohet si institucion, do luftohen besimtarët, por ajo nuk do të shpërbëhet, nuk do të shkatërrohet plotësisht. Dhe përfundimi i kësaj ushtrie të Satanait do të jetë një përfundim tragjik, sepse do të zbresë zjarr nga qielli dhe do t'i përpi. Kjo na kujton atë çfarë na thuhet tek profeti Ezekiel për Gogun dhe Magogun, dhe dërgoj zjarr mbi Gogun dhe do të njohin se un jam Zoti. Po e njëjta gjë do ndodhi edhe me ushtrinë e Satanait, që do ngrihet kundër kishës në fundin e kohëra. Tani na ngrihet një pyetje: sulmi i djallit dhe i bashkëpunëtorëve të tij është një sulm i caktuar apo kuptohet me sulme të ndryshme kundër kishës, të cilat përsëriten gjatë shekujve? Ne tham dhe përsërisim. Përgjigjja këtu nuk mund të jetë e lehtë, por sipas hetrave, sulmi që bëhet fjalë këtu është kulmi i zëmërimit, kulmues i Satanait të rënë kundër kishës. Sulme të tilla, po në një kontekst më të kufizuar, janë bërë vazhdimisht gjatë kishës, duke filluar që nga sulmet e perandorisë romake dhe gjatë gjithë kohërave, ose sulmet e barbarëve, ose perandaria osmane, ose ateizmi, komunizmi, dhe vazhdojmë edhe sot edhe të gjitha ato sulme që bëhen kundër kishës, po në fund sulmi përfundimtar kundër kishës do të jetë ekstremisht i dhunshëm. Por përsëri djalli nuk do ta humbë dhe ta shkatrojë kishën, sepse do duroj Perëndia, jo thjesht fuqia njerëzore, por do duroj Perëndia, fitoria vjen nga Zoti, jo nga njerëzit, dhe djalli përfundimisht do të hidhet në liçenin e zjarrit, ashtu siç na thuhet edhe tek vargu 10. Atëherë djallin që e kishte mashtruar do ta hedhë në liçenin e zjarrit e të squfrit, ku janë bisha dhe profeti i Rem, dhe do të mundohet ditë e natë në shekuj të shekujve. Pra, djalli tashmë hidhet përfundimisht në liçenin e zjarrit, në ferr, hidhet në vendin e dënimit të tij, ku do ta shoqërojë edhe gjithë rreshti i demonëve, gjithë angjëjt e rënë, dhe ai përfundimisht do të vuaj ashtu siç vuan bisha dhe profeti i Rem. Ashtu siç na thuhet dhe tek Ungjilli sipas Mateut, në zjarr të pasosur që është bërë gati për djallin dhe për angjëjt e tij. Atje ku krimbi i tyre s'ka të mbaruar dhe zjarri s'ka të shuar. Ajo që do të përmendim është, ne si të krishterë ortodoks nuk duhet të bijem pre erezisë 1000 vjeçarit, që ka edhe sot ka dhe profetët e Rem, ka heretik që vazhdojnë dhe mësojnë. Kjo është një herezi shumë e vjetër, që duke filluar që nga shekulli i parë, që përqafuan ebrejt për të luftuar kishën e Krishtit, por që u luftua dhe u kundërshtua nga etrit e kishës dhe nga shumë etër, Dionisi Aleksandris, po ashtu Eusebi, po ashtu Shën Agustini, Shën Vasili i Madh, Shën Grigori Naziansit, Shën Hieronimi dhe të tjerë, të cilët e interpretuan 1000 vjeçarin jo si një numër numerik, por si një periudhë gjatë nga ardhja e parë e Krishtit deri në ardhin e dytë. Prandaj, sa që dëgjoni kur na flitet për sundimin e Krishtit për 1000 vjet, nuk duhet ta pranoni, duhet ta kundërshtoni, siç thotë Shën Agustini kur ngre këtë pyetje, si është e mundur nëse do të interpretojmë literalisht vargjet e zbulesës, kapitulli 20 vargu 9 dhe 10, siç bëjnë 1000 vjeçarët. Përfundimisht mund të themi se numri skematik si 1000, si pasojë nuk mund të kuptohet si një numër specifik i caktuar, dhe ky numër është edhe si numrat e tjerë një numër simbolik në librin e zbulesës. Në asnjë vend dhe as që mund të mendohet se nga teksti i shenjtë i zbulesës, të kapitullit 20, tjetërsohet fjala e Krishtit që tha: "Nuk është për ju të njihni kohët a motet, që Ati i ka vënë në pushtetin e vet." Kjo do të thotë se përsakrimet kohore të atyre që ndodhin në të ardhmen dhe kryesisht atyre që do ndodhin në kohën e fundit i takojnë Perëndis dhe jo njerëzve. Sa herë që dëgjoni njerëz që u flasin për 1000 vjeçarin, për mbretërimin e Krishtit 1000 vjeçar, është një herezi dhe nuk duhet ta pranoni, ashtu si dhe etrit e kishës e kanë kundërshtuar që në shekujt e parë. Po le të vazhdojmë dhe flasim për vargjet më poshtë. Jemi tek vargu 11, pastaj pash një front të madh të bardhë dhe atë që uli mbi të, nga prania e të cilit iku dheu qielli dhe nuk u gjend vend për ta. Tu fillon skena e gjykimit përfundimtar të Perëndis në anë të Krishtit. Ngjyra e bardhë në zbulesë lidh vazhdimisht me shenjtërinë, drejtsinë, pastërtinë dhe fitoren. Pra kështu ishte froni i bardhë. Fakti që qielli dhe dheu ikën tregon madhështinë kozmike të momentit. Nuk kemi thjesht një gjykim të një kombi apo një epoke, por i gjithë njerëzimi tashmë qëndron përpara gjykatësit. Dhe si do të jetë e mundur që gjithë njerëzimi të qëndrojë? Pra jo vetëm ata që do jenë të gjallë në ardhen e dytë të Krishtit, por të gjithë, pra sepse do kemi gjallin e të vdekurve. Dhe kështu pra të gjithë do paraqiten përpara fronit të Perëndis dhe do gjykohen nga biri dhe fjala e Perëndis, sepse
është dhe biri i njeriu. Jemi tek vargu 12 dhe pas të vdekurit të mëdhenj të vegjël që rinë në këmbë përpara Perëndisë dhe librat u hapën dhe u hap një libër tjetër që është libri i jetës dhe të vdekurit u gjykuan në bazë të gjërave të shkruara në libra sipas veprave të tyre. Pra, na thuhet se të gjithë do gjykohen përpara fronit dhe patjetër atij që rinë në fron dhe të gjithë do gjykohen sipas veprave të tyre. Këtu etrit na theksojnë dy realitete. Veprat kanë rëndësi, siç thotë dhe apostulli Pavli, besim pa vepra është i vdekur. Por jo vetëm për të provuar besimin ton, por dhe për të gjykuar njerëzit. Perëndia gjykon drejtësisht jetën e njeriu. Ashtu siç thotë apostulli Pavli në letrën drejtuar Romakëve, secili prej nesh do të japi llogari Perëndisë për veten e vet, dhe tek letra drejtuar Korintasve, dhe secili do të marrë shpërblimin e vet sipas mundimit të vet. Por përveç librit të veprave që do gjykohen gjithë njerëzit, kemi edhe një libër tjetër që na përmend, libri i jetës. Pra zbulesa nuk paraqet shpëtimin thjesht si një pershore, ku veprat e mira duhet të jenë më shumë se të këqija dhe njeriu të shpëtojë nga veprat, sepse bie poshtë e gjithë doktrina e ungjillit që njeriu nuk shpëton nga vepra, po nga besimi në Krishtin, por Perëndia do gjykojë gjithë njerëzimin, edhe ata që besojnë në Krishtin, që do gjykojë sipas besimit të shprehur në vepra, por dhe ata që nuk do kanë besuar në Krisht do gjykohen sipas veprave, që do me thënë, jo se ata do shpëtojnë nga veprat e tyre, por edhe vendodhja e tyre e përjetshme, edhe larg Perëndisë, do bëhet sipas veprave që ata kanë bërë. Pra, shpëtimi është i domosdoshëm duke besuar në Krishtin dhe duke u pagëzuar në Krishtin, ashtu siç na thuhet edhe në fjalën që Zoti urdhëroi. Vetëm ai që do besojë dhe të pagëzohet në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjtë do shpëtojë. Prandaj, këtu na flitet për gjykimin e përbotshëm, por edhe për gjykimin që do t'ju bëhet atyre që janë të krishterë. Dhe ata që janë të krishterë do gjykohen në bazë të librit të jetës. Kur shkruhet emri ynë në librin e jetës? Emri ynë në librin e jetës shkruhet kur ne pagëzohemi, ashtu siç shkruhet në kish, ashtu shkruhet edhe në qiell, dhe mbetet në librin e jetës ku ne kemi një fund të krishterë. Dhe nëse emri ynë është në librin e jetës, ne automatikisht jemi në mbretërinë e Perëndisë, sepse jemi të shpëtuar në Krishtin, por edhe ky besimi ynë është shprehur nga veprat tona në Krishtin, prandaj dhe emri ynë ka qëndruar në librin e jetës deri në fund. Dhe do gjendet atje, dhe nëse gjendet atje, patjetër që ne jemi pjesë e mbretërisë së Zotit. Jemi në vargun 13, dhe deti dorëzoi të vdekur që ishin në të, dhe vdekja dhe Hadisi dorëzuan të vdekur që ishin në të, dhe ata u gjykuan secili sipas veprave të veta. Pra, shikojmë që të gjithë njerëzit do jenë në përpara fronit me shpirt dhe trupat e tyre do t'i marrin atje ku ndodhen. Mund të jetë në det, mund të jetë në tokë, pra të gjitha do marrin trupat e tyre. Pra, asnjë i vdekur nuk mund të fshihet para Perëndisë, nëse trupi është i humbur në det, është e kthyer në plur, pra është i djegur. Perëndia e di vendodhjen e trupit të hirit dhe patjetër që me urdhën e Perëndisë do të bëhet ky bashkim dhe të formohen trupat e çdo njeriu që ka ardhur mbi këtë dhe do bëhet bashkimi i shpirtit dhe trupit dhe ashtu me gjalljen trupore do paraqiten përpara Zotit për t'u gjykuar. Jemi në vargun 14, pastaj vdekja dhe Hadesi u flakën në liçenin e zjarrit, kjo është vdekja e dytë. Si ti kuptojmë këtë vdekja dhe Hadesi hidhen në liçenin e zjarrit? Pra, instrumentat e Satanait, që tashmë është në ferr, siç është edhe vdekja, bashkë me botën e vdekjes, edhe këto përfundimisht mbarojnë, hidhen në liçenin e zjarrit, pra humbi funksionet e tyre, dhe ky është një nga vargjet më të rëndësishme të këtij kapitulli. Vetë vdekja vdes, që është armiku i fundit, pra nuk është Satanai, por është vetë vdekja, ashtu siç thotë dhe Apostulli Pavli në letrën drejtuar Korintasve, armiku i fundit që do ta zgjesohet është vdekja. Dhe tashmë vdekja ka marrë goditjen përfundimtare, siç e mori dhe Satanai, sepse Krishti u ngjall për së vdekursh dhe ngjallja e Krishtit është ngjallja jon. Pra ai është i pari i të gjallëve. Kjo pra është shpresa jon, siç e themi dhe në simbolin e besimit, presim ngjalljen e të vdekurve. Kështu që vdekja nuk është e përjetshme, është e përkohshme. Kjo është arsyeja që neve, sipas fjalëve të Krishtit që tha për Lazarin fjeti, edhe ne kur vdes njëri, pra largohet trupi nga shpirti ose shpirti nga trupi, atëherë ne themi fjeti në Zotin, sepse kemi parasysh ngjalljen e të vdekur që do ndodhi jo vetëm për besimtarët e krishterë, por do ndodhi për gjithë njerëzimin. Por për ata që janë në Krisht do jenë ngjalli i jetë, pra jeta në mbretërinë e Zotit me shpirt dhe trup, dhe ata që do jenë larg Krishtit do të jetë ngjallje vdekje, sepse ata do shkojnë në ferr. Dhe kjo do quhet vdekja e dytë. Jemi në vargun e fundit të këtij kapitulli, në vargun 15. Dhe nëse dokush nuk u gjendi shkruar në librin e jetës, u flak në liçenin e zjarrit. Ky është përfundimi solem i kapitullit. Sipas hetërve, kjo nuk duhet të kuptohet si një metaforë që bën gjykimin të parëndësishëm, përkundrazi është një paralajmërim për realitetin e gjykimit hyjnor. Pra,
nuk u gjen në librin e jetës. Kush nuk është i pagzuar në emër të Atit dhe Birit dhe Shpirtit Shenjtë dhe nuk është shkruar emri i tij në librin e jetës dhe nuk ka pasur një fund të krishterë që ky emër të mbetet në librin e jetës, patjetër ai nuk do shpëtojë. Prandaj askush nuk mos gënjej veten se mund të shpëtojë duke bërë vepra të mira etj. Të gjitha këto janë dështime. Ndoshta kur të shkojë në ferr nuk do jetë bashkë me satanaj, me demonët ose me mëkatarët e mëdhenj, por prapë në ferr do jetë. Prandaj kemi gjykimin sipas veprave, por për të shpëtuar ferrit dhe për mos hyrë në atë që quhet vdekja e dytë, duhet patjetër ta kesh emrin në librin e jetës, duhet patjetër të jesh i pagzuar. Kjo është arsyeja pse Kisha Katolike Apostolike Ortodokse jep një rëndësi kaq të madhe pagëzimit dhe të foshnjave, sepse mund edhe një foshnjë të pagëzohet. Prandaj edhe Kisha nxit mbas lindjes, foshnja nëse rrezikon jetën duhet pagëzohet dhe sidomos mbas 40 ditësh që çohet në kishë dhe përkushtohet bashkë me nënën, është mirë që të pagëzohet dhe mos lihet pagëzimi për një kohë pa afat, sepse vdekja vjen si ajduti dhe në qoftë se edhe një fëmijë mbetet i papagëzuar, kuptohet që ai nuk do të shkojë në ferr, por siç na thonë dhe jetët e Kishës dhe interpretojnë ata që janë fëmijë, pra që nuk kanë mëkate personale të vetëdijshme, por dhe ata që janë të çmendur, pra që nuk patën logjik në këtë jetë, ata nuk do të shkojnë në ferr, Zoti do t'i pranojë në mbretërinë e tij, por me që nuk u pagëzuan, ata nuk do të arrin do të shikojnë lavdinë e Zotit. Pra do jenë si të verbër në mbretërinë e Zotit. Siç dikush është në këtë jetë dhe është i prevuar nga shikimi, ai jeton biologjikisht, merr të mirat e kësaj bote, por nuk shikon bukuritë e kësaj bote. Kështu pra do të jetë edhe dikush që nuk pagëzohet, edhe një fëmijë i cili nuk pagëzohet mbas moshës 40 ditësh. Prandaj duhet pasur shumë kujdes, sepse pagëzimi nuk është ceremoni, nuk është simbolik, është një bashkim me Krishtin. Pra, siç thotë edhe Shkrimi i Shenjtë, sa pagëzuam me Krishtin u veshëm aleluja, po ashtu siç na thuhet tek letra e Romakëve nga Apostoll Pavli, a nuk e dini se të gjithë që ne u pagëzuam në Krishtin Jesu, u pagëzuam me vdekjen e tij, u varrosëm pra bashkë me atë me anë të pagëzimit në vdekje, që ashtu si Krishti u ringjall për së vdekush, me anë të lavdisë së Atit dhe ne të ecim në risinë e jetës. Mendoj që me këto fjalë të Apostoll Pavli drejtuar Romakëve, ta mbyllim edhe bisedën për sot për interpretimin sipas setëve të Kishës të kapitullit 20 të zbulesës, por